Si të acarojmë të fejuaren pardyshi. Hajde. Do bëjmë video. Video. Natyrshëm, e? Ke në ide? Vin rrjedhshëm. Ça të vin, hajde, fillojmë. Si Fjalë. që të vimë? Fjalë, më. Okej. Qa hajde më sa të plas gjerit, hajde se. Po të të mori zë. Që ke, më, që pa i marrë mas videos. Sa herë të kam thënë? Mas videos, më. O zemër tani nuk doni unë të mbledh çorapet e tua çdo herë. Shifi të tjerat ku janë aty. Ato janë për më vesh para se me dalë. Se kam vesh, se kam shumë së market. O zemër tani, vetëm ja, je shumë i mirë, vetëm te ke shumë problem. Mblidhi që A në bëjmë tualet. video një herë se. Jo, mblidhi një herë që në tualet. Jo, Nuk bëjmë video mos e Më ndaj. streson kur i shoh kështu sheshit o Po shtëpi. mirë se po e shkeli me kamë në s'duken. A je në rregull? Jo. A bëjmë video në dëshme fjalë kështu? Jo, po nuk i kanë çorapet nga aty nuk e bëj. Vishi. Jam të plas gjerit me. Po mirë, meri dhe çoj atje. Pse pa mi hedh atje Ose asnjë. pse harroni, lë këtu dhe pastaj harroni, ikën merr të tjerë dhe e mbret këtu malore me çorape. Malore thu mali ti. E. Se malore thënë dishesët. A të bëjmë videon? Hajde. Rapatusha! Ka ishte video? Ti po flet për përditshmërinë tënde, do me thënë, me çorapet, lidhja jote e ngushtë. Temen e jotja. Se e jam e sashtë, nuk se ve re heq.